Ky është vari monumental në Malta Vilës, në Petrel, pranë Tiranës. Monument kulture shpallur me ligj, i shkatëruar. Nuk janë arë monumentet e kulturës në Shqipëri. Arë është ai që kërkojnë shkatërruesit e monumenteve të kulturës në Shqipëri. Kaq pranë Tiranës dhe kaq shumë i braktisur nga qendra rajonale e monumenteve të kulturës të Tiranës. Këtu jemi në stacionin Romak të Bradasheshit, pranë Elbasanit, një nga stacionet e rrallë të mbritur deri në ditët tona. Stacionet të tillë, me shërbime për udhëtarët, tregtarët dhe ushtarët, gjendeshin në çdo 30-35 kilometra të rrugës së Gnjat, asaj që romakët i than Egnacia. Në këtë stacion dëshmohet qartë banja romake, me vendin e ngrohjes e ujit, kalderonin, vendin për përzierjen e ujit të ngrohtë me të ftohtë dhe sallën e banjës. Stacioni është krejtësisht në mëshirë të agjentëve atmosferik, me sferash dhe papastërtish. Piktura e lashtë mbi këtë faqe muri po zhduket tërësisht. Mbulesa mbrojtëse nga shiu është e shkatëruar. Ky është një tjetër turp i institutit që merret me mbrojtjen dhe restaurimin e monumenteve të kulturës. Është stacioni Romak këtu në Bradashesh, i gjithë i braktisur. Lem stacioni Romak në hallin e vet dhe shkojmë në qendër të Elbasanit, te rapi i Bezistanit. Shembull i keq i kujdesit për monumentet e kulturës është dhe kisha paleokristiane këtu tek rapi i Bezistanit në Elbasan. Rënoja dhe një kishe mesjetare, mbi të cilën është ndërtuar më vonë dhe një xhami. Bazilikë e Bezistanit, monument kulture. Ky projekt financohet nga Bashkimi Evropian, por punimet duket se nuk kanë arritur të japin bukurinë dhe tërheqjen turistike këtij monumenti. Përkundrazi, këtu shihet braktisja e kësaj rënoje, dëshmi e historisë të qytetit dhe e krishterimit dhe islamit në Shqipëri. Kjo tabel, monument kulture, tregon botërisht se kjo bazilik është nën kujdesin dhe mbrojtjen e shtetit shqiptar. Mjafton të shikosh punimet këtu për të kuptuar se sa turp është që këtë monument kulture ta kemi këtu në sytë të gjithëve. Gjithsesi, rënojat e bazilikës në qendrën e Elbasanit janë aty. Ato presin kujdesin e duhur për të kthyer nga turp në mburrje. Për kujdesin ndaj tyre, aty në sytë të banorëve të qytetit të lashtë dhe në kureshtjen e vizitorëve nga bota. Aty ku quken dy rrugët e lashta, ajo e Gnjata, për në Maqedoni me rrugën drejt jugut për gjatë luginës së shkumbinit të sipërm, morëm drejtimin për në varet monumental të Selcës. Thank you.
Pa kujdesi e institutit të ruajtjes, mbrojtjes, restaurimit të monumenteve të kulturës, është dhe këtu, në varret monumentale të Selcës. Janë varret mrekullueshme, janë nga gjërat arkeologjike më të bukura të Shqipërisë. Interesi i vizitorëve për këto varre është shumë i madh. Por, kur nuk kujdesemi, duhet t'ja bëjmë të njohur Evropës se ka këtu monumente të kulturës së saj në Shqipëri, për të cilat duhet kujdeset. Lajmin e parë për zbulimin e Selcës e kemi marrë nga një artikull i arkeologut Neritan Ceka dhe nga fotografit e Mehmet Kalfës në revistën Ylli në nëndorin e largët të vitit 1970. Këtu janë zbuluar 5 varre të hapura në shkëmb, aty mes shekujve 6 dhe shekullit 4 para erës së re. Brënda vareve, u gjendën sende zbukurimi, vaf, varse, kapse, një plak brezi burash, me një sken luftimi, një en dhe një pal pranga sklavi. Në këtë faqe muri janë gjetur 2 mbishkrime. Mëni. Ati. Ynë. Ero. Ati. Ynë. Ero. Jemi në liçenin e Prespës, lundrojmë drejt kishave të hapura në shkëmb. Këto janë kishëza të ndërtuara në shpella, hapur në shkëmb. Janë kishat e heremitve, në lutje dhe përkujtim të shën Vladimirit. Askush kujdeset për to, veç besimtarve që vinë e ndezin qiri.
kjo është kishe ndërtuar në shpellën e ishullit të vogël. Pranë kësaj kishe kemi vizatime të vjetra bërë në shkëmb. Duke parë se këtu kemi figura njerëzish dhe një vajzë nudo, vështirë të besohet se ato janë të kohës kristiane. Sa erdhi këtu gjithmonë gjej këto piktura në shkëmb të braktisura. Janë nga gjërat më të bukura të kulturës tonë. Këto nuk e ku i gjën askun tjetër. Si është e mundur që i lëm nën mëshirën e agjentëve atmosferik, nën mëshirën e shiut, nën mëshirën e çdo njeriu që mund të vi këtu që t'i kapi kështu si po i kap punë. Si është e mundur? Si është e mundur që s'kemi respekt për trashëgimin ton kulturore? Sa veta na flasin për trashëgimin ton kulturore? Sa institucione kemi që i paguajmë për na mbrojtur trashëgimin ton kulturore? Dhe megjithatë, këto gjëra janë ende kështu, nën mëshirën e të gjithë rrugaçëve të botës, nën mëshirën e të gjithë agjentëve atmosferik. Të më falni për tonin, por është e disa ta herë që vi këtu. Është e disa ta herë që themi këto gjëra, siç duket, flasim koll. Sepse thonë që media është e lirë në Shqipëri, por rezultati i medjes së lirë në Shqipëri, me sa duket, është zero. Në fushë të Korçës ndalemi në tumën e Kamenicës. Tuma e Kamenicës, këtu në fushën e Korçës, dëshmi e jetës në prehistori. Është bërë e famshme, është e pranishme në të gjitha itineraret turistike. Turistët dalojnë këtu për të parë jetën nga lindja deri në vdekje të 3000 vjetëve më përpara. Sa herë që vim këtu, kënaqemi me ato dëshmi që kanë gjetur arkeologët. Por nga ana tjetër, vëmëre se kujdesi për këtë monument kulturë është i pakët. Dje ka fryrë një ere madhe dhe ka shkatëruar këtë strukturë, e cila mund të ishte bërë më e fortë për të duruar shirat, erat e vjestës, borën e dimrit. E kështu si kjo, janë dhe gjërat e tjera këtu. Në qoftë se nuk kujdesemi ditë për ditë, ato që i kemi bërë një ditë do të na shkatërrojnë. Mënyra e varrimit në prehistori në këtë zonë ishte ajo që quhet me tumba. Do të thonë, fillonte me vendosjen e një varri i cili mbuloi nga të afërmit e tij. Pastaj pranë atij varri vendosej një varr tjetër, mbuloi edhe ai dhe pastaj të tjerë rreth e qark, gjithmonë duke u mbuluar. Dhe formonte një kodër të vogël. Kjo kodër e vogël mori emrin tumulus nga romakët. Fjalët cila ndoshta ka brënda aksionin, veprimin, të mbuloj. Atëherë e mbulonin atë njeriu, pastaj mbulonin edhe të tjerët dhe duke mbuluar kështu varet formohej ajo kodra.
është e njëjta gjë, është I njëjti rit ajo që bëjmë sot. Kur shkojmë dhe varrosim të afërmin ton dhe I hedhim një grusht dhe. Kjo dëshmon atë vazhdimësi prej 3000 vjetësh të kësaj kulture, të cilën ne sot e quajmë kultura shqiptare. Muzeu I vogël pranë tumës është ndërtuar me shije dhe në të janë vendosur objekte që janë gjetur në varet e tumës, objekte zbukurimi dhe sende të jetës së përditshme. Në muze ka dhe një këndë ku tregohet historia e kësaj tume si dhe puna që është bërë për gërmimin dhe studimin e saj. Ky mjedis, puna e bërë nga arkeologët dhe historianët janë element shumë të rëndësishëm për tërheqjen e vëmendjes së vizitorëve në përgjithësi dhe turistëve në veçanti. Koha nuk pret për shtimin e kujdesit për mirëmbajtjen e këtij monumenti. Jemi në Finiq, në Fojnikën e vjetër, kryeqytet I Iberisë. Arkeologët thonë se kemi të bëjmë këtu në këto muret Finiqit me periudhën helenistike. Helenistike, do më thonë atëherë kur në të gjithë Mesdheun rrohej, jetohej sipas modës në Athinë. Elat. Por këtu shumë pse kemi të bëjmë me bloqe gurësh gjigant, me bloqe gurësh ciklopik, atyre qenie mitologjike që ishin të mbëj dhe me një sy lope në batë. Muret ciklopike këtu në Finiq, të praktisura, në fatin e tyre, kanë pritur të njësot, janë bërë gërmime arkeologike, por ende kushtet e vizitës nuk I përgjigjen kërkesave që kanë vizitorët. Lëm muret ciklopike dhe shkojmë të vizitojmë rënojat e teatrit. Shumë pak vizitorë vinë për të parë këtë teatër të mrekullueshëm. Ashtu si gjithë teatrat e kohës, ai është ndërtuar në shpatin gjysëm dhe rrethor të një kodre. Ndërtimi është me gurë gëlqeror të kventur.
pranë skelës duket shkallari e parë, mbi një gurë të të cilës dallohet emri Totti. Këtu jemi mbi shkallaret e teatrit, ashtu si dikur në përton gjitheshin shikuesit e lashtë. Bukuria e këtij teatri nga lart është e pashoqe. Dallohet se skena e teatrit ka pasur dikur një ndryshim, është bërë më e madhe, është zgjeruar harku i saj. Llogaritën më shumë se 3000 vende në këtë teatr, duke marrë parasysh se në atë kohë teatri ndërtohej sa 1/10 e banorëve të qytetit, del se Fojnike, kryeqyteti i Iberisë, kishte më shumë se 30.000 banorë, qytet shumë i madh për kohën. Largohemi nga teatri për të vizituar rënojat mbi kodër. Këto rënoja tregojnë për vazhdimsinë e jetës deri në mesjet, ashtu si dhe bunkerët dhe strukturat e ushtrisë shqiptare mbi rënojat e vjetra romake dëshmojnë për praninë e njeriu mbi këtë kodër deri në shekullin e 20. Dëshmitë e jetës së këtij qyteti të gërmuar me kujdes nga arkeologët, por jashtë kujdesit për ta kthyer këtë qendër arkeologjike në një mjedis të këndshëm edhe për vizitorët me interesa për historinë dhe lashtësinë e Iberisë, si thon çamët, të Shqipërisë, si thon krutanët, të Shqypnisë, si thon kelmendasit, Iperos, si thon grekët, Epirus, Epirës, si e shqiptuan emrin e vendit të Shqipeve, si e shqiptuan emrin e vendit të Ipeve, të Shqipeve romakët. Ende nuk e kemi finishin ashtu si duhet për ta bërë një vend këndshëm për vizitorët, për turistët e shumët që vizitojnë sot Shqipëri. Pra, ende puna e arkeologëve, e urbanistëve, e arkitektëve, e inxhinierëve të mjedisit, nuk është e tillë, nuk është e mjaft, madje nuk është as e filluar për të na ndërtuar vende të këndshme ku të dëshmohet historia e Shqipërisë.